Nuk është se ka shumë informacion, Esmeralda paka shumë ato që ka thatë edhe ju, pra paka shumë është zbardhur pak të një piesë dëshmis nga disa media, nuk dine se që ndrën të jetë e vërtet, po disa media kanë cituar një nga njërën dëshmi të Zotit Murseli, e cili ka shpjeguar paka shumë situatën kur kanë qenë makinë, janë përballur me njerëz të armatosur, cilët fillimisht i kanë plashkitur, ndërkohë në tentim për t'u larguar, Zoti Mërseli ka arritur që t'i largoj fëmijet, por që në moment kur janë dëgjuar krismat, bashkëshortja e tij, pak të në bazë e asaj çfarë është thënë, ajo pra, është në automjet, sa i sendën e makinë. Vetëm pak, Kosovë, në automjet pra mendohet se ka qenë bashkë me bashkëshortjen dhe fëmijet? Po, po, ata kanë qenë bashkë duke u kthyer në shtëpi ose duke shkuar në një destinacion të caktuar, sepse nuk është përmend realisht se si ka si. Domthonë, ata kanë qenë bashkë me bashkëshortin dhe fëmijët në moment që janë ndaluar nga persona të armatosur, pra po them duke u bazuar në atë dëshmi që është zbardhur nga disa media që thuhet se Zoti Mërseli e ka dhënë në polici. Dhe pasi janë plashkitur, realisht janë marrë gjërat me vlerë, pra si parat, telefona, gjërat e tjera, çfarë do të ka pas aty. Zoti Mërseli bashkë me fëmijët dhe bashkëshortin kanë tentuar që të largohen. Tani nuk e di se si ka ndodhur gjithë kjo rrethon, megjithatë në bazë saj çfarë është raportuar, Zoti Mërseli ka arritur që të largohet me fëmijët, por jo edhe bashkëshortja, pra e cila pastaj pasi grabecit kanë shtën me armë kanë vrarë të ndjerën. Ndërkohë sa i përket rastit tjetër Esmeralda, domethënë rasti tjetër është sipas gjitha gjasave, për atë sa është thënë edhe për këtë sepse nuk ka ende ndonjë konfirmim zyrtar, po siç duket mund të ketë qenë telashe familjare sepse siç duket Dorasi ka qenë i zhdukur tash 3 ditë, pra dhe është lajmëruar nga bashkëshortja e tij si i zhdukur, ndërkohë që mbrëm ndërkohë ai ka kryer krimin duke e theru me thik vjerrin e tij, i cili më pas në qendrën klinike universitare nuk ka arritur të mbetoj plagëve. Pra ende nuk dihet as rrethana ata se qëllimi i gjithë asaj pra edhe dhe motivet, por në bazë të gjithë asaj çfarë është raportuar dhe faktit që ai ka qenë është shuallur si person i zhdukur që tash 3 ditë, le të kuptohet se mund të kenë qenë probleme familjare. Megjithatë, ajo çfarë është shqetësuese në rol është kjo pjesa e rastit të familjes Murseli, që lidhet pak shumë me grabitjet, duke pas parasysh edhe grabitjen që patëm ditë më parë në Suarek, pra është një situatë shumë e ndjeshme, do të thaja, do të ishte alarm për shtetin, për policinë, sepse këto raste po shpeshtohen çdo ditë më shumë. Tashmë duke marrë dhe jetë. Por edhe në rastin tjetër, në fakt, shpëtoi fatmirësisht punojës i policisë. Ka raste të tilla grabitje, pra është kthyer në shqetësim përveç këtyre dy rasteve si fenomen? Kjo e grabitjeve. Tani Esmeralda, si fenomen në kuptimin e grabitjeve në shtëpi private kryesisht, apo në objekte të caktuara, edhe ka ndodhur, nuk është se nuk ka pas, edhe ka pas bile në rajone të caktuara që kanë qenë edhe shqetësim, ndoshta në fshatra të caktuara, në qytete të caktuara, por jo ndoshta deri te ato po them nivele sa të kthehen edhe të rrezikshme që të marrin dhe jetë njerëz, aq më tepër që të ketë pra dalje të njerëzve me armë në mes të rrugës apo në mes të qytetit siç ndodhi në Sarajevo apo edhe tek rasti i familjes Murseli, sepse në rrugën ku ka ndodhur ajo është një fshat në periferi të Prishtinës, pra një fshat i banuar me njerëz ku ka realisht edhe restorane, gjëra është i njohur pak a shumë edhe për këto pjesën e ku njerëz zakonisht shkojnë të kalojnë vikendet gjatë, domethënë për shkak edhe të koncentrimit të restoraneve, gjërat e tilla, dhe është pak e çuditshme, po them, në rrethonat e tilla të ndodhin këtu. Dhe normalisht që kjo do duhej të ishte shqetësim për policinë e Kosovës, sepse pavarësisht pra po them, nuk është se ka qenë ndonjë fenomen i shpesht ose i kjo që po ndodh tani, pra shtimi i grabitjeve në rrugë, në qytet, sigurisht edhe duhej të ishte shqetësim për shtetin e për policinë.